Kurajo manjol, i biri shpëtoj duke u hedhur nga kati i pestë i pallatit. Manastirliu na njeh me nënën e tij dhe jep mesazhin prekës, me shpresën që të gjej forcë të kapërcej humbjen e madhe. Alessio Cancone është vogëlushi që u hodh nga kati i pestë së bashku me rënojat e pallatit dhe fatmirësisht arriti të shpëtoj. Një vogëlush që sot ka fituar zemrat e mbar shqiptarve, mirë po jeta nuk u tregua aq shumë e mirë me të, pasi tërmeti i tmerrshëm i mori babain dhe motrën e ti 15 vjeçare, ndërsa nëna e ti ndodhet në spital pasi ende nuk e ka marrë veten nga plagët e shumta që i shkaktoi tërmeti. Nënën e Alessios e ka vizituar sot ministrja e shëndetësisë Ogerta Manastirliu, e cila teksa ka ndarë një foto me Manjola Cankonin, ka dhënë dhe një mesazh emocionues. Kurajo Manjola, për fat të mirë Manjola po përmirësohet nga dita në ditë, me shpresën që të gjej forcën të kapërcej humbjen e madhe. Po kujdesemi për mamin e Alessios së vogël, që shpëtoi për mrekulli nga tragjedia e thumanës, që të jetë sa më shpejt me djalin e saj.